Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se erdhët në Parfum. Kjo është fundjava kulturore në ekranin e televizionit Skan, hapësira ku ne vendosim botën e librave, artit, pikturës e gjithçka tjetër. Këtë herë në një lidhje Skype do të zhvendosemi në Belgjik dhe sigurisht personazhi ynë Skënder Sherifi do të mund na bëhet pjesë e kësaj studie duke na rrëfyer. Përshëndetje zoti Sherifi, se ju shoh që ju kam në linjë dhe mirë se erdhët. Përshëndetje Jona, me shumë respekt ty dhe teleshikuesve të Skanit në Shqipëri, jom në Bruxelles, si që shihni po. Po, unë thash mirë se erdhët, po them mirë se erdhët në mënyrë virtuale, sepse distanca bën të ventën dhe pandemia bën të vetën. Po shpirtnisht jemi afër. Po, drejt. Ne do të ndalemi në dy momente në fakt në këtë intervistë, të cilat na bashkojnë veprëntruarit letrare më të re e cila është botuar, Festivali Pasioneve është titulli i tij, por në të njëjtën kohë edhe një moment special edhe i merituar, siç është dekorimi nga Presidenti i Republikës së Shqipërisë, zoti Ilir Meta, me titullin Mjeshtër i Madh. Besoj janë dy momente ku ndjeni realizuar dhe ndjeni mirë. Besoj se kjo është e vërtet si ndjesi edhe tek ju. Po, është normal, Jona, që në i vetën mirë dhe është një farë krenarie, humane, shpirtnore, emocionale, morale, sepse janë 30 vite që po vinë Shqipëri me librat e mia në gjuhën frangë dhe shqipe, edhe është një kontribut për mua gati një mision, se kam ardhur në Shqipëri për me jalan një vepër popullit shqiptar edhe brezave të ri të Shqipërisë, me lanë si amanet për një pasuru thesarin poetik kombëtar, edhe prokurorzohet gjithë kjo punë, 3 dekada, e më në fund, po më thot adheu im, po më thot faleminderit edhe po më shpreh një mirënjohje përmes kësaj dekorate, Mjeshtër i Madh i Komit, domethënë është diçka natyrisht prekse dhe një krenari për mua që më në fund, ky kom e ka pranuar këtë vepër, edhe ka regjistruar si diçka zyrtare, si diçka me rëndësi, kështu do të thonë, mbyllet i farfaqe, kështu do të thonë, justifikohet tonë kjo punë si e kam bën në Shqipëri. Do të thonë, tash amanetin e keni ju, vepra është ju, edhe për mua kënaqësi që po ja u lani një vepër e cila besoj ka me shkaktu shumë komente, fascinime, se nuk është çfarë do vepre, ka i farë niveli. Për këtë arsye, besoj është edhe e rëndësishme që ne të tregojmë pak për publikun se çfarë dallon pikërisht këtë vepër nga të tjera dhe pse është kjo vepër edhe përcaktuar nga ju si e tillë që shkakton evolucion dhe revolucion. Po, sinqerisht, Jona e thonë qartë se janë 15 parathonje në vepër, po është evidente kur e lexon që në tablon e parë, janë 65 tablon këtë vepër Festivali Pasioneve. Kjo vepër është një lloj kulle Babeli futuriste e shekullit 21, ku pasqyrohet gati gjithë memoria toksore, memoria e botës, edhe ku takohen të gjitha kulturat planetare, provojat njerëzore, edhe takohen në një territor timin, një lloj kulle Babeli poetike, por takohen me një gjuhë të përplasur, një gjuhë të një lloj alkimie e cila sintetizon shumë rryma, shumë stile, shumë provoja artistike që kanë kaluar në Europën, në Amerikë, plus edhe eposi shqiptar, rapsodia, tradita gojore, e Alpeve shqiptare, do me thonë, është një lloj simfonie ku përzihet antikja dhe modernja dhe postmoderna, futurizmi, edhe ky libër e ka një ritëm, si me thonë, një ritëm të metropolave gjigante botnore, e ka ritmin e New Yorkit, Parisit, Londrës, Berlinit, Amsterdamit, po e ruën atë shpirtin shqiptar në gjenezën e tij, në trongun e tij, në thelbin e tij, e ruën atë kujtesën shqiptare, edhe e plotëson, e pasuron me
gjithë provojën botnore, kështu që libri kur e lexon kështu me zot të madh, tingëllon si rock, si rap, si slam, e ka janë avantgardiste, se poezia shqiptare zakonisht rrjedh nga rilindja, nga romantizmi nacional, nga nostalgjia, nga do me thonë, e ka i tradit saktume, është një poezi lirike, epike, romantike, nacionale, edhe vjen e thyhet komplet gjithë kjo tradit, thyhet sepse vinë këtu të gjitha provojat mrena evropiane, surrealizmi, dadaizmi, nouvelle vague d'art, teatri absurdi UNESCO-s, Andy Warholi, pop arti, op arti, cateringi, Basquiat, street arti, action painting, e vinë tonë këto, slami, rapi, elektronika, do me thonë, e krijojnë kështu një alkimi speciale, e masamej kur e lexo ti atë alkimi, duhet me zbërthyë varg për varg, duhet me dekompozu, gati me dekonstruktu teksti, për me pa cilat janë elementet poetike, elementet referenciale që përbajnë tekstin. Do me thonë, çdo tablo është një film i shkurt që kalon para syve, janë 65 tablo në libër, do me thonë janë 65 metraje të shkurta, videoklipe poetike, që kalojnë në kokën tonë, kur i lexon, edhe aty shpalosen provojnë në botë. Çdo tablo i kije një 30 deri në 50 tema që kalojnë çdo tablo. Shumëzohet për 65, do me thonë, o një libër e cila e ka një pasuni gati ashtë normale, se normalisht kur e lexoj libër me poezi, të kujdo, merre i libër të Fatos Arapit, Migjenit, Verlenit, Baudelairet, e ka i temë caktume, e ka një bazament caktum, e ka është një sajim i 2-3 temave e cila sajohet, si foljet, si sajohet gjitha kornat, poezia është 2-3 tema që sajohen në 65 mënyra, 100 mënyra, edhe deli poezie, po te une temat janë të pafundme, dhe me thonë, porosit janë të pafundme, edhe forma është një formë super avantgardist, e cila nuk e ka një emën caktum, se është një stil a la Sherif, nuk mund i thuë e ka këtë etiket, sepse i kombinon, si ta tash, të gjitha provojat artistike evropiane, amerikane, i kombinon me provojat dashta shqiptare, do me thonë kujtesa e posit, rapsodis, qytelis, sharkis, odave, e hynë të fry, e përzihet me frymat evropiane, amerikane, krijon një simfoni special, e kjo simfoni është Festivali i Pasioneve. Po, përse kjo titull, Festivali i Pasioneve, përse kjo përzjedhje pikërisht për ta prezentuar dhe për ta sjellë për lexuesin? Kishte një qëllim? Po, unë e pata dëshirë që titulli Festivali i Pasioneve është Festivali i filmit në Cannes. Festivali i Cannes është festivali më i madh botnor i filmit. Kuftohen për vjetë gjithë filmat e planetit toksor. Edhe ideja më pëlqej, se i thash vetin Cannes, ka shumë seleksione në Cannes, janë 4-5 seleksione festival Cannes, po aty takohet filmi amerikan, filmi evropian, filmi iranian, filmi afrikan, filmi latinoamerikan, asiatik, edhe vinë tonë ato bota filmike e takohen brenda një festivali. Edhe me pova i thash veti, po në librin tim, Festivali i Pasioneve, pse mos takohen të gjitha llojet dhe format e pasioneve botnore në një libër, të takohen çdo lloj pasioni, në veprën time, pasioni shqiptar, azjatik, afrikan, amerikan, pasioni për dashurinë, pasioni për artin, për filozofinë, për natyrën, për kafshë, për ekologjinë, për mineralet, për detin, për sportin.
të gjitha pasionet e botës, vendosen shqiptare internacionale, edhe të takohen ato pasione brenda një libri, që është festivali i pasioneve, edhe dëshira ime është t'ja u propozoj më tepër brezave të ri, sepse brezat e ri shqiptar ti e di që tonë studentat brezat e ri në Tiranë, Prishtinë, ne gjojnë muzika anglosaksone, shohin filma amerikanë, europiane, do më thënë, janë të tërjekun nga prodhimet kulturore evropiane, amerikane, që janë, sepse korespondon edhe me moshën e tyne, edhe me modën e tyne, është normal, është moda e rinis, edhe janë atraksionet e rinis, do më thënë, edhe kjo poezi tingëllon pikrisht me këto stile, do më thënë, të muzikave, të saksone, të filmave, e të thonë, mirë do ishte bile me nëzherë këto tekste, këto tablo, nëzherë për i libri, edhe me interpretu skenikisht një sken, ose edhe me i rapu, me një sfond muzike, me islamu, do me thonë tekste që do kishin dalë super një spektakel scenik, ose recitim, se ma shumë interpretim muzikor, me slam, me rap, me rock, besoj si deli rezultat të shkelqyshëm me këto tekste. Po, duhet me i lezu, me një vëmendje, me një koncentrim të marrë. Nuk janë tekste që lezohet shkele shko një autobus në një plajë, duhet me kanë super i koncentruar. Ju në një farë mënyre edhe e treguat, por unë do të ndalesha pikërisht tek ajo që poezia ka nisur që në gjenezën e saj, pikërisht me misionin për t'i folur jetës, për të treguar momentet më të bukura dhe më të vështira të saj, kështu që poezia do të vijë drejt për drejtë tek publiku, edhe pse poezia mbeten një ndër gjenit që do për kushtim, edhe sikur e sheh lexuesin pak të distancuar këto kohë. Nuk e di nëse jam e gabuar në këtë gjë. Jo, nuk e gabuar, Jona, ki e be drejt, sepse poezia zakonisht konsiderohet si gjander elitar, si gjander pak abstrakt, pak i komplikuar, edhe zakonisht edhe në shkolla, kur të mësojnë poezin, pedagog të mësojnë një mënyrë pak të formatume, pak shpesher edhe të mërzitshme, do më thonë, na thonë vetë studentat, e nuk o puna si të thonë unë e këtu, po ta thonë vetë studentat, letërsia në shkollë, profesorët e kështu, nuk e kanë atë magjin me ta futë në shpirt, me ta dhanë atë dashuri për poezin. Edhe vetë poezia është abstrakte, nuk është e lehtë, e lexoj libër të Mallarmés, të René Charit, është e komplikume. Mirë po une jom nisë nga ideja që poezia duhet me tingëllu si muzika, si filmi aktual. Do me tha, duhet me folë për jetën aktuale, duhet me transmetu një porosi të botë sotit, duhet me dëshmu për dishka që je ka përjeton ti, edhe duhet me transmetu me një gjuhë që generatat e treja, me një gjuhë rock, me një gjuhë rap, me një gjuhë slam, me një gjuhë filminke, me një gjuhë të videoklipeve, me një gjuhë të reklamave, me një gjuhë të spoteve, kështu, do me thamë, duhet me gjetë atë ritmin, atë muzikalitetin, me fut humor mrama, pak provokime, filozofi, dashuri, romantizëm, fjallë kafesh, referenca kulturore. Dhe më thonë, poezia duhet me ka njeta, fakt, duhet me simbolizu jetën reale, si e jeton ti, si e jetoj une, si e jeton çdo student në Tiranë, Prishtinë, kafet, shtëpia, universitet. Dhe më thonë, duhet me ka njeta normale, kur e lexon një tekst, ti duhet me pa vetën në tekst, edhe duhet me pa botën cilën je ka jetoti në tekst. Për ndryshe, nëse është një abstrakcion matematik, i thua veti, po qa kjo poezi, duke si një ekuacion matematike, A plus B plus minus A, veti, po qa kjo poezi, mu në kom flet, nuk kalon të une. E për këtë arsye, e kam i poezi mjaft konkrete, shka e thëmë, dihet që e ka i referencë të caktë të përjetume,
edhe nuk janë gjana t'imagjinume kot kështu, ose të tentume me thonë, hajde të tentoj me ban diçka abstrakte, të komplikume, sa me thonë lezues, ja, ky të qenë ka intelektual, inteligjent. Jo, duhet me kanë një natyrshëm, duhet me kanë burimor, duhet me kanë një sinqert me vetën, gjuhën që përdor, edhe me lezuesin si ka me të lexuar, duhet me kanë 100% autentike. Do thonë, kur më lexo mua, ti e di si e ka lexo Skënder Sherifi, nuk e ka lexo diko tjetër. Dhe në fund të kësaj bisede, unë do doja të drejtoja pyetjen pikërisht e cila ka të bëjë me faktin që edhe pse prej shumë vitesh le themi vendbanimi juaj është larg Shqipërisë, por lidhjen shumë të fortë me Shqipërinë e ruani edhe dëshironi shumë të jeni pranë lexuesit shqiptar. Kështu që edhe kjo vepër në një farë mënyre është një mënyrë për të folur më drejt për drejt me lexuesin dhe sigurisht më drejt për drejt me poezinë. Besoni se e ka arritur qëllimin? Po shpresoj si do të arrijë, nëse nuk e ka arrit sot, e arrijë nesër, mas 20 vitesh, po ka me arrit qëllimin, besoj, sepse e di intuitivisht, e di që një moment a një tjetër, brezet e reja të Shqipërisë, të Kosovës, këto breze kanë me taku poezinë time, edhe si ka thonë Ibrahim Rugova, ma ka palon mua gati si porosin, 76-ën, jona, imagino, 1976, janë gati 24 vjetë, 25 vjetë, gati gjysë shekulli, më ka pa thonë mua, tha mos haro, tha Skënder, do të me lanë veprën tane të na, në trojet shqiptare, Kosovë e Shqipëri, edhe tha mos haro, tha që kjo vepër herët avon, nështë edhe masit kalojmë na, nuk ka rëndësi, po kjo vepër herët avon do jetë një vepër kult për brezat e rritë Kosovës e të Shqipërisë. Kjo ishte mendimi i Rugovës në 76-ën, edhe une intuitivisht e kom këtë mendim edhe une, e disë që një moment a një tjetër ka me qenë një vepër kult, rinia ka me avërua këtë vepër, sepse ka me pa vetën në realitetin e kësaj vepre. Kja që do më thonë, o vepër që pasqyron një jetë që e jeton rinia sot, nesta, mas nesri, edhe e di si kjo vepër nuk ka mu demodu, ka me i kalu e kos, sepse është globaliste, është edhe intime, po është edhe globale, është shqiptare, po është edhe nërkomtare, kosmopolite, po është edhe besnike në origjinës, besnike në gjenez, besnike në shpirtit shqiptar, po e përqafon edhe shpirtin botnor, shpirtin evropian, amerikan, planetar, kalon pe intimes të pafundësia toksore e kosmike, kalon pe një pikën tjetërën edhe përqafon gjdo gjanë, nuk anullon asi gjanë, nuk ekskludon asi gjanë, edhe është superhumaniste, e ka një porosi njerëzore, e ka një porosi humane, njerëzore, edhe o poezi që talen një mesazh, do me thonë, nuk o një poezi që kalon pa talon një mesazh në kokë, edhe të fascinon me gjuhën, të një farë mënyrë të shkun gati, i thua veti qa kjo gjuhë, nuk e kom një gjuhë këtë gjuhë ma para, o një gjuhë pak speciale, e duhet do ko për me ban këtë gjuhë tanën, për me adoptu, si me thonë, si tjetë edhe kjo gjuha jote kështu. Zotë Sherifi, unë ju falenderoj shumë vërtet që në këto minuta mundët të tregonim pikërisht mbi këtë vepër, edhe sigurisht edhe për vlerësimin që është bërë gjatë kësaj periudhe kohe. Shumë faleminderit që në Parfum gjithmonë gjeni kohën dhe prezantoheni me atë çfarë sillni edhe për lexuesin. Faleminderit shumë Jona, e faleminderit për jush edhe për teleshikuesve të Skanit. Kalofshi mirë e lumturin jetë. Faleminderit shumë. Ishte kjo biseda që realizua me zotin Sherifi në një lidhje Skype me cilën zbuluam rreth botimit të timut të fundit, sigurisht dhe vlerësimit të marrë. Bashkë takohemi në emisionet e tjera të Parfum.